Dear Minister, dear Rector, Vice Rectors, dear Christian, dear partners and friends, I have honor to warmly welcome you to the press conference of the Higherkos kickoff meeting, which took place today and tomorrow in the Prime Minister's Serious Hotel in Pristina. Today we started with our activities with the project we started in December 2011. And we have honor to have on the table the main stakeholders of this project. And first, I would like to pass the word to Minister Rambuye, who is actually the person who ensured support of the project and ensured co-financing of the project, which is Final Growth and Development Corporation. Minister, please. Në këtë projekt që për ne në Kosovë është shumë I rëndësishëm, ne kemi bërë një memorandum më herët për cilin ne marrim pjesë me atë përqindje që na është kërkuar domosdoshmë që të marrim pjesë, ndërsa projekti kryesisht financohet nga qeveria austriake, për cilin ne jemi shumë falendërues dhe njerëzit që do përfitojnë nga kjo vënie do të jenë kryesisht ata që do studiojnë në PhD ose në doktorat. Dhe kjo ka shumë vlerë dhe shumë rëndësi për ne. Dhe kryesisht kjo çështje orientohet në 3 pika ose 3 segmente kryesore, që është cilësia në edukim, është çështja e promovimit të hulumtimeve shkencore dhe menaxhimi I cilësisë në këto segmente. Dhe kjo për ne është shumë e rëndësishme, me që ju e dini që edhe Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë I ka shpallur jo vit, po mandat cilësie këtë mandat, pa pretenduar që do përfundoj këtu cilësia dhe mos ka çka të shtohet, por duke dëshiruar që të lejë gjuhën në këtë çështje. Andaj ne jemi shumë insistues për të bërë atë që quhet vlerë, për të realizuar atë që quhet vlerë. Ju siç e dini, të nderuar pjesëtarët e mediave të tjerët, ne si vetë kemi hapur edhe shkollën e doktoratës në Universitetin Publik Prishtinës në 10 programe, faktikisht në 10 fusha studimore dhe në 34 programe. Sa po u kthyem bile fare, s'patëm mundësi të marrim frym nga Londra, ku ishim në takime të shumta rektori dhe prorektori I Universitetit Prishtinës në disa universitete në Cambridge dhe Oxford. Unë isha vetëm në Oxford dhe thjesht ishim në pragun e një marrëveshje, ose jemi në pragun e një marrëveshje që po kështu dërgojmë studentë tanë në ato universitete angleze që janë shumë prestigjioze, ndërsa gjithsesi është falënderim kulmor për qeverinë austriake dhe ata që bëjnë punën për qeverinë austriake, sepse ne me Austrinë kemi pasur miqësi, bashkëpunim të vazhdueshëm dhe kemi dhe ky projekt për cilin po flasim sot, për 15 bursat që do jepen, kryesisht për universitetet publike, janë gjëja më e çmuar që ne e respektojmë për këtë moment dhe natyrisht do të jemi pa hezitim ndihmëtar kësaj radhave tjera kur të tjerët janë të gatshëm të ndihmojnë kështu siç kanë ndihmuar përfaqësuesit e këtij projekti që është po konsiderohet austriako-kosovar. Andaj unë duke I përshëndetur edhe një herë, ju them me kënaqësi se jemi përkrasit mbështetësit dhe besoj bashkë realizuesit të këtij projekti. Thank you, Minister. Beside of the MEST, Minister of Education, Science and Technology, the University of Pristina is the biggest and most important higher education research institution in Kosovo. Is represented by Rector Mujurgova. Please, Rector. Faleminderit. Jemi sot këtu, si e tha dhe Ministri, për parë dhe për diskutuar lidhur me projektin I cili parasheh 3 pika kryesore: ngritjen e cilësisë, promovimin e hulumtimit shkencor dhe menaxhimin e cilësisë. Do të them që në fillim do të falenderoj shumë shtetin austriak, I cili jo më pak se këto 600 vjet e fundit ka qenë gjithmonë pranë popullit shqiptar. Ministria e Arsimit është nënshtruese e këtij projekti dhe palë e saj është edhe Universiteti I Prishtinës. Dhe qëllimi është që këto universitete, qoftë Prishtina, qoftë Prizreni, qoftë Nesërpeja, si universitete publike, do të jenë në vazhdimsi në lidhshmëri të ngushtë me shtetin austriak dhe me projekte që ky shtet I ka ofruar dhe I ka dhënë. Edhe një detaj dua ta them këtu që lidhet me këtë projekt, por megjithatë lidhet fuqishëm me Austrinë. Austria këtë vjet, që jemi në këtë vit kalendarik, dhe vitin e kaluar na ka ofruar mundësinë që ne si shtet të konkurrojmë në projekte të cilat
kanë për bazë mjetet e akredituar nga Austria me 0 kamat, pra pa një kamat, dhe këto mjete do të investoheshin kryesisht në blerjen e mjeteve shkencore hulumtuese, aparaturave të ndryshme, pajisjes së bibliotekave, pastaj krijimin e sallave eksperimentale për fushat caktume, literaturës dhe fushat tjera. Pra ne si Universiteti i Prishtinës, flas në emër ti, jemi shumë mirënjohës dhe jemi shumë falënderues dhe do të jemi gjithmonë mirënjohës Austrisë, shtetit austriak dhe njerëzve të cilët nga Austria janë këtu në Prishtinë. Këtë herë besojmë që Austria e cila ishte gjithmonë e hapur, do të ketë edhe një krah fuqishëm shtetin anglez. Ju falenderoj. Kaq. Leoni të përshëndes ministrin Duja, rektorin Rugova, rektorin Mrasori, zotin Kristian dhe të gjithë juve të pasus të medjave dhe të shpreh kënaqësinë time në emër të Universitetit të Prizrenit që të jem këtu bashkë me ju në një moment transition kur fillohet një projekt, gjithsesi fillon të realizohet aktivisht, shpresoj dhe me sukses e rezultate me tjeta, një projekt tepër i rëndësishëm për gjitha universitetet dhe ne si universitet i ri kemi nevojë shumë për ngritjen e kuadrove veçanërisht në nivel magjistrature dhe doktoranture. Prandaj shpresojmë që duke i respektuar kriteret e vusit të Austrisë, cilin po ashtu e falenderojmë në këtë kontekst krahas qeverisë austriake, ne do të zgjedhim pikërisht kandidatët më të mirë dhe në bazë të meritës të vlerave do të fitojnë të drejtat e tyre për të studiuar në universitetet e rëndësishme. Prandaj them edhe një herë që për ne Universitetin e Prizrenit, për të gjithë Kosovën dhe institucionet e saj, mendoj se ky projekt është një dritare tjetër e hapur, e cila do të ndihmojë avancimin e mëtej, përforcimin dhe ngritjen e vlerave dhe të cilësisë arsimit të lartë, ngritjen e ekspertëve, forcimin e universitetit tonë, kthehen përsëri pa qenë as individualist dhe as egoist, por Universiteti i Prizrenit ka nevojë më së tepërmi për krahjen këtë frym në këto projekte dhe për kuadër të reja. Shpresojmë që ky universitet do të jetë një shtyllë e fuqishme dhe shpresojmë po ashtu dhe do dëshironim që vërtet të realizohet ashtu si i përket një projekti dhe të sjellë rezultate të reja në ngritjen akademike, kadrovike të universitetit tonë. Gjitha të tjera të thanë me shumë vërtetësi dhe unë nuk dua që t'i përsëris gjërat që i thanë të pranishmit të nderuar, vetëm lejoni që edhe një herë tjetër të falenderoj Ministrinë e Arsimit, Vusin e Austrisë, Qeverinë Austriake dhe gjithë partnerët tjerë që janë të involvuar në këtë projekt dhe të shpresoj që ky do të jetë një projekt i suksesshëm dhe i dobishëm për studentët tanë, për profesorët tanë dhe për arsimin e lartë të Kosovës. Faleminderit. As already mentioned, the Austrian government to Austrian Development Corporation is not only the donor, it's also initiator of this higher education initiative. And I'm happy to have Christian Gausitz next to me, who is the head of the Austrian Development Corporation and Austrian Development Agency office in Pristina, and who is actually in charge of the project. Christian. Thank you. Dear Minister, dear Rectors, I'm happy to speak in plural, dear Vice Rector, dear guests from the Ministry, the University and the media. On behalf of the Republic of Austria and the Austrian Development Corporation, I am very happy to welcome you at the kick-off meeting of the Higherkos Promoting Institutional Development in Higher Education and Research in Kosovo project. Higherkos is a logical continuation of let's say, Austrian activities in the field of higher education and research especially together with Kosovo, building on the results of a quite long-standing partnership.
we have, and I know I mentioned this in every speech, worked with the Kosovo underground university since the 1990s, and I'm also very grateful that this was mentioned, which I think gave a very broad basis to our partnership. And from then we moved on to project-related and more institutional cooperation. And today the Austrian cooperation, a lot of cooperations here, the Austrian cooperation is very happy that we could find a group, a consortium of the most renowned organizations we have in Austria to work together on building this even further with our partners here in Kosovo. So the purpose of this activity is, and I quote, to effectively and sustainably implement the principles of the European higher education area in the public Kosovo higher education institutions, and to sustainably enhance Kosovo's integration into the European research area. So to say, our goal is not only here, it's the integration of the institutions here into the European club. There are three thematic areas: the further development of quality of education in the public higher education institutions, the improvement of the system, or the further improvement to say, of the system of research promotion in Kosovo, and third, capacity development for quality management and governance, as well as administrative capacities of the main stakeholders. The project preparation took roughly 1.5 years and ran parallel to the implementation of the KAIPA and WUS activities here. It was a quite integrative process. We tried to have to take into account and to align ourselves to the maximum to the ministry and the university's preferences, and I hope that the outcome is worth being taken into account. So the main beneficiaries, as they were mentioned before, are the public universities here, the Ministry of Education, Science and Technology, the Kosovo Accreditation Agency, to which the Austrian Ministry of Science continues to provide a member, the NARIC office, and also the National Research Council. Higher education and research, as in general the education sector, are confronted with difficult challenges in providing the quality education for an ever-growing amount of students, which is anything but an easy task. This, and here I see strong parallels, is the case for both of our countries. In both cases, we need to be aware that actions based on a short-term and political perspective to almost certainly contradict the long-term needs regarding consolidated, sustainable and independent development of educational institutions. Austria's partnership with Kosovo is therefore built on the understanding to work together on a solid institutional development as a founding element to this cooperation. As I said before, Higherkos design was the result of a long-standing process involving most of the higher education and research community here, and was built alongside the Kosovo Education Strategic Plan, which is a genuine document of this country. I would also like to mention, as the Minister did before, that for the first time the Ministry directly financially contributed as a co-financing body to this project. This is extremely important, we think, and shows the commitment of the Ministry to develop this project further. We are very grateful for that, and I would like to emphasize this once again. So thank you all for coming here today, and I wish everyone involved a nice 3 years, and I'm quite optimistic that this will be the case. Thank you. Thank you, Christian. Thank you, all of you.